Tani do t'kalem në rubrikën Kuriositete, ku sot do t'flasim për historinë e shpikjes së shkrimit. A e dini fillesën e përdorimit të shkrimit? Shkrimi është një nga zhvillimet më të rëndësishme në historinë e njerëzimit dhe ka një histori të gjatë dhe të ndërlikuar. Në përgjithësi, shkrimi filloi si një mjet për të regjistruar informacionin dhe për të komunikuar. Shkrimi është njëkohësisht një praktikë dhe një sistem. Bëhet fjalë për paraqitjen grafike të ideve, koncepteve dhe objekteve me anë të shenjave, që ne i quajmë shkronja. Këto të fundit mund të kenë karakteristika të ndryshme në varësi të shoqërisë specifike që po i përdor ato, e cila gjithashtu gjeneron sisteme të ndryshme të shkrimit. Njëri prej tyre është për shembull alfabeti dhe historia e tij është shumë e gjerë, që daton pak a shumë 4 shekuj para Krishtit. Mesopotamia, rajoni antik i lindjes së mesme, njihet si vendi ku zhvilluan fillimet e shkrimit, i cili më vonë i dha shka sistemit tonë të tanishëm alfabetik. Ky proces mund të krijojë për shkak të kontekstit shumë gjuhësh dhe multikulturor që ishte karakteristikë e zonës rreth mijë vjeçarit të 4 para Krishtit. Për historinë e shkrimit ishte veçanërisht e rëndësishme kombinimi i gjuhës semite me gjuhën e sumerëve që transmetohej me anë të piktogrameve që përfaqësonin objektet. Sumerianët meritojnë krijimin e shkrimeve kuneiforme. Dhe kjo është kështu sepse piktogramet e tij nuk kishin paraqitje të thjeshta grafike, por ato transmetonin mesazhe në një mënyrë sistematike me vlerë gjuhësore. Përveç kësaj, ajo quhet shkrim kuneiform pasi fillimisht piktogramet janë bërë në pllaka argjile duke përdorur një pyk, e cila ishte një copë druri ose metali me një majë dhe një buzë që shërbente për të thyrë ose për të bërë prerjet. Megjithatë, gjuha sumerëve nuk mbijetoi. Shkrimi kuneiform ishte një teknikë adoptuar nga grupe të ndryshme indo-europiane dhe jo indo-europiane. Kështu shkrimi si teknikë dhe pllakat prej balte së bashku me pykat si mjete kryesore u përhap në të gjitha zinë e vogël, Siri dhe në zonat përreth. Vlerësohet se shkrimi kuneiform është përdorur për 3000 vjeçare gjysmë dhe rekordi i fundit i një pllake kuneiforme është nga 75 para Krishtit. Më vonë dhe përmes ngjarjeve të ndryshme historike në lidhje me mënyrën me të cilën janë krijuar vendbanimet njerëzore, larmia kulturore dhe përzierja gjuhësore në mundur që sistemi i shkrimit e iniciuar nga sumerianët erdhi në duart e popujve helen. Grekët rashguan nga fenikasit një grup të rregulluar të shenjave dhe simboleve të shoqëruara, gjithashtu me një emër dhe një tingull i njohur si parimi akrofonis. Ky grup i rregulluar i shenjave dhe simboleve u asimilua dhe u adaptua nga grekët për qëllimet e tyre. Konkretisht, sistemi i shkrimit i quajtur protokananeo, nga epoka e Broncit, i cili është njohur si paradigma e cila u zhvillua alfabeti fenikas, i cili nga ana tjetër hodhi bazat për zhvillimin e alfabetit e latine, greke dhe hebraike ndër të tjera. Sistemi i shkrimit që ne njohim si alfabet është atëherë rezultati i një shumëllojshmërie të popujve të pushtuar nga banorët e Greqisë antike dhe lëndë rezultati shkëmbimit të pasur kulturor dhe gjuhësor. Kjo do të thotë që skripët e kohës kishin alfabete të përzierë fort, ata punuan, përdorën dhe zotruan më shumë si një gjuhë. Një pasoj tjetër që kishte këto alfabete të administroheshin dhe të shpërndaheshin sipas sistemeve shoqërore, gjë që është e dukshme për shembull në procesin e sekularizimit të shkrimit, kur pushoi si qenë një praktikë rezervuar për kultet fetare. Kjo është arsyeja pse në mënyrë të pashmangshme historia e sistemeve të shkrimit është e lidhur me historinë e shkrimlezimit, ndërsa kjo e fundit është procesi me cilin diskurse që duhet të shkruajnë kontrollohen, përdoren dhe shpërndahen. Për më tepër, ndërsa shkrimet e tekstet nuk ekzistojnë pa mbështetje materiale, historia e shkrimit është gjithashtu historia e lezimit, një çështje që është trajtuar kohët e fundit nga gjuhëtarë dhe historianë të ndryshëm. Shkrimlezimi vazhdoi përmes një procesi të sistematizimit dhe zgjerimit që kishte karakteristika të ndryshme në momentet vijuese historike të civilizimit perëndimor, një marrëdhënie të ngushtë me kulturën e shtypur, transmetimi i njohurive dhe arsimit si praktika dhe vlera themelore për zhvillimin.